Kryqi që vjen pikërisht në mesin e periudhës së kreshmëve është simboli ku bashkohen fenomenet të kundërta me njëri tjetrin, sakrifica me dashurinë, vuajtja me gëzimin, mundimi me shpëtimin dhe në fund vdekja me jetën. Këto simbolika fenomene marrin kuptim në jetën dhe shembullin e Zotit Jezu Krisht. Ai denjoi të kryqëzohet dhe të sakrifikohet për qenien njerëzore, duke i dhuruar kështu jetën e përjetshme. Ndërimi I kryqit vjen pikërisht në mesin e periudhës së kreshmëve për t'u dhënë durim dhe kurajë besimtarve në përvojën shpirtërore të kreshmimit. Të krishterët nderojnë kryqin dhe kanë si një mbështetje dhe një simbol me anë të cilit Perëndia mundi fuqitë demoniake. Kryqi I shoqëron besimtarët në jetën e përditshme, duke mbajtur kryqin dhe duke bërë shenjën e kryqit sa herë luten dhe kërkojnë ndihmën e hirit të Perëndisë. Këtë të dielë të tretë të kreshmëve të mëdha, në të cilët të krishterët ortodoks premtojnë faljen e kryqit të nderuar, situata e krijuar për shkak të pandemisë së COVID-19 jep mundësinë besimtarve të ndjejnë peshën reale të mbajtjes së kryqit mbi shpatulla. Por ashtu siç vetë kryqi nga mjet dënimi u transformua në mjet shpëtimi dhe besimtarët ftohen që këtë gjendje primimi nëpërmjet lutjes dhe duke qëndruar në shtëpi ta transformojnë në lartësim shpirtëror me fuqinë që buron nga kryqi I Zotit Krisht. Ngritja e kryqit të Krishtit është e themeluar mbi besimin dhe ftesën që na bën vetë Zoti Krisht në pjesën e Ungjillit që lexohet sot. Kush të dojë të vi pas meje, le të mohoj veten e tij dhe le të ngrej kryqin e tij dhe le të më vi pas. Kryqi ka fuqi transformuese. Forca fizike kthehet në forcë shpirtërore. Veprimi sakrifikues kthehet në veprim dashurie për veten dhe botën dhe merr kuptimin e tij të plotë. Siç kryqi solli ngjalljen, sot të krishterët ftohen që duke mbajtur kryqin mbi supet e tyre, Perëndia ti denjësoi të kremtojnë në kishat e shenjta bashkë me gjithë popullin edhe ngjalljen e lavdishme të Zotit, Perëndisë dhe Shpëtimtarit Jezu Krist. Për ta bërë më konkret këtë të diel, klerikët në çdo kishë ortodokse kryejn procesionin e nderimit të kryqit duke vendosur mbi lule në mesin e kishës. Duke dalë kryqin në kishë dhe duke lartësuar atë, u rikujtojnë edhe njëherë besimtarve se duke kaluar nëpërmjet sakrificave dhe përpjekjeve për të kryqëzuar pasionet dhe mëkatet tona, shijojmë më pas të mirat dhe bekimet e Zotit.